Viteve të fundit pothuaj se asnjë klub nuk merret me aktivitetet e skijimit ashtu siç ishte para disa viteve, kur Kodra e Diellit ishte si një ndër qendrat më të njohura të skijimit. Televizioni Art sot qëndroi për të ndjekur punën e shkollës së skijimit Shkumbini, që drejtohet nga dy ish skijatorët Ylber Rexhepi dhe Jusuf Abdyli, të cilët punojnë me disa grupe si ato fillestar, përparimtar dhe garues. Dhe me thonë, si cekët, sot zyrtarisht fillon shkolla e skijimit Shkumbini. Interesimi i fëmijëve, dhe me thonë, shumë i madh. Kemi startuar vetëm me grupën e fillestarve, kështu që presim këtë më shumë borë dhe të këtë thonë të punojnë në ski liftat dhe të kemi edhe dy grupe për parimtarësh, afërsisht numri i tyre është 30. Ka kushte elementare që të cilët fillestarët mund të stërviten, pjesën e parë dhe me thonë mundin të kryen, kështu që jemi të knaqur që mundim të realizojmë stërvitjet. Duke pasur parasysh se ditëve në vijim pritet që të rritet sasia e dëborës, drejtuesit e shkollës së skijimit Shkumbini premtojnë se do të rrisin intensitetin e seancave stërvitore.